Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Ardiana, kjo është fiumi im. Edhe na sonë të bojnë një video shqip, dhe më thonë e jena të lujt një luj. Kënari i thët fjallet struganish, edhe unë i... Struganish, nga ana strugës? Nga ana strugës. Unë i thëmë fjallet nga ana strugës, që jetojnë strugë. Unë i thëmë fjallet nga Kosova, edhe po. Ta dini, na e thujmë fjallet që ashtu që shikin amësu në në shpe, e ju që shikin amësu Kosova, ose Klina, Prishtina, ose të kusht tjetër. Unë e kam su që ashtu, kjo e kam su ashtu. Okej? Ja nisi me fjallin e parë. Unë jam Kosova, kjo Struga. Struga! Zemër, shka e bjan ashtë shqiqare? Edhe, këto e thujmë neve, po... Unë e se ti qarë është. Ja, duhet. Single? No, God! A shi qarë i bjen single. Zame! I shpikëtyre... A shi qarë se i pas ka ba bus. Në shtë adini jo, shkoni në koment? A i ndihë mështë i këtë zvise. Normal më duhet adi këtë... Fjale në aman... Ashiqare. Një punkt për Kosovaren. Apo une, une jam. Qëar i bjen riz? Mund është të marrë pish një riz? Një cop? I was top. Me për shpet një riz e që i kam durt. Servjetët? Nej. I kam durë të lakë. Pishker? Ja, ush. Kaj bjën guksim? Zemër, vyki. Guksim. Unë jam rritë me Kosovartë. Që që e di qarë janë, e qarë është guksimi. Dhe guksim, po. Nej. Shikhe dhe guksim. Dhe guksim, është më bo bë. A, është në co... Gukse, të është lemëza. A, është ti? Isa këti? Lemëza. Lemëza. Gukseimi është me ba... Bëëëë. E lemëza është... Më të përmenë t'i kështë. Shë, shë. I kështë e vaxëllët, i kështë e vaxëllët. Dy pika për mu. Jo, tri. Draj. Vas, tri pika. Ja, rizë sa një kvistë. Ashtë i qare, s'i ti. Edhe të fjallë që nuk i di une, merë ti pik. Po, normal. Okej, fjalla dytë. 20. 14. 40. Që e di dita? E di, kam su. Tu më vizlu bale. Vizlu? Ja, so bzzz, so... Hrace? Me pizë... Vizlu ishë... Shka e mja me më vizlu bale? Qëra fjallor... Vëz ishte o semë? Êtë glend! Vizlu! Vizlu! Exakt su glend! Vizlu! Bling bling, o tërmo! Nej! Më drit bali! Oh my god! Vizlu! Kështë thëtë vizlu, me vizlu dishka, ose vëzë e thyrë? O, me ndrit, po bon drit, me ndrit bali. Ja, po më bon drit bali. Ja, na, me vizlu, zemër mo. E së tenë co, sikur, vizlu. 5-0. 5-0? 5-0, për tyje. Aha, thashtë se është e fjallë. O, me ngut. Qër i bjen der? Der shvajn. Si. O dhe? Jo. A, sa ke ti lësa? Nej. Sa i din? Minut, o bëri shvajs. Qa i bjen fjolla kulica? A, dësish vegeli. Bravo! Kulica, po. Një pikë për Nalin. Gëzuar. Pjalla 4. Vezë.
Vou. Ah, só que eu tiro a vez. Zamer! Bum! Fiton Kosovo! Fiton Kosovo! Shka i bjen barnatore? Banatore. Barnatore. Barnatore. Këto janë fjalë që duhet i di, ama si kam dërgjuar. Mos më intereson. Shpital? Nej. Barnator. Banetone? Jo. Qfarë i bjen barnatore? Farmaci. Apotek. Vyki? Barn? Barna. Se këtë rau medikament barn. Na. A bis ist okay, dann ist alles in der Regel. Jo, fjala pest. Schau dir bien bald. Bald. Balkan? Nein, bald. Röp. Nein. Röp ist röp. Bald. Jambor just bald. Zdrag! Was ist Zdrag? Gange Frog! Gem Rüt! Po, aman, mit Schwalien, Rüt! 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 Hä, bald! Malos! Ja! Lotsch! Schlamm! Si të thunë juve, balt. Vlaq. Shka i bjen fysht? Jo, fysht i bjen kështu... Të tom. Fysht fare. Shka i, une i tham fysht. Ose, ma më kërte tham dy të fjole din. A, zë thak? Pip. Zame, ba që më të fysht taj? Fysht taj, si nejt. Un pip? I bjen... Ta është qësh me të kazush që... Fysht që... Buffalo soldier. A fysht, aha! Kasht! Kasht, shtimt! Qëvar i bjen kjo fjalla? Kafsh. Qytet? Dorf. Kafsh. Ah, se a lopës. Naj, bas. Hoj. Aman lopa është një kafsh. Ah, ti e. Jo. Ja, vol. Oke, ama se ka. Shumë të dimoj. Qfar puri ke. Misa këtë shtans. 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 Ama dhe më duke të se thëjnë a kafsh, po se kam ditë. Ka i bjen bache? A të vësitë se shpektu. Bafshe? Bafshe? Garte? Gjalla tjetër? Timon. Arman. Si shë Arman? Timon. Të sa një shumë më kërë bjoj. Timonin e gjenë ke makina. Ah, volani! Ajo është ti! Peglat. Zemë. Me peglat. Neve i thumi me i kuros. Me peglat. Me më kuros. Ja. Të më vëzlu më bëllë. Hej njerës! Vëzlu. Unë këto fjallet që i kemi përdorur tashi, kur si kam përdorur? Qëla, që i... Po këto që i më ke thonë tashi, ashtë i qare. Kam su fjallet të tyne? Po, i kam su shumë fjallet, i kam su edhe din me folë mirë Shqip, Shqipën e din mirë, neve e folën pak ndryshe, ajo e folë pak ndryshe, po kuptohemi shumë bukur. Edhe... Inshallah ju pëlqen kjo video. Bëni një like të poshtë. Edhe po të doni edhe një komentar. Pse jo? Edhe më pëtham, inshallah ju ka pëlqy kjo video. Bëmë një like ose koment. Edhe shihim tjera herë.
Peace. You do well.